Erdhi koha. Erdhi koha. Këtë të shtunë, ftojmë të gjithë fëmijët në një mbrëmje të paharrueshme. Nuk e mendoja kurrë se dimri mund të ishte kaq i bukur. Ku surprizat nuk do të kenë të mbaruar. Olafi, Elsa dhe Ana do t'ju shoqërojnë gjithë pasditen me tre filma që nuk duhen humbur. Mbretëresha e Dëborës, Ethet, Elsa do t'i përgatisë Anës një festë surprizë për ditëlindje. Por pa ndihmën e Olafit, ajo nuk mund t'ia dalë mbanë. Vjen për herë të parë filmi më i ri, Frozen. Mbretëresha e Dëborës, Aventura e Olafit. Elsa dhe Ana nuk i kanë festuar kurrë Krishtlindjet që pas zhdukjes së prindërve. Olafi do t'i ndihmojë që të rigjejnë traditën e humbur dhe të festojnë të lumtur festat. Dhe në mbyllje filmi aq i dashur nga të gjithë, Mbretëresha e Dëborës. Mos humbisni argëtim dhe emocione në Mbrëmje me Olafin, e shtunë, ora 18:45 në Bang Bang.